Gjatë kësaj jave na pret një mot I këndshëm veror, kryesisht do të jemi në ndikimin e masave stabil anticiklonike që do të kushtëzojnë mot me diell dhe me pak rreshtje atmosferike. Megjithatë, parashikohet të kemi dhe një masë të dobët ajrore të paqëndrueshme, e cila do të kushtëzojë ca rreshtje atmosferike. Kjo masë e paqëndrueshme ajrore pritet të jetë aktive në fillim të javës, kryesisht ditën e martë kur priten rrebeshe lokale shijuar me vetëtima dhe bubullim. Transmeton Shikopik News. Më së shumti rrebeshe priten në Maltëzi, pastaj në juglindje dhe lindje të Shqipërisë. Në disa vise në Maqedoninë e Veriut dhe kryesisht në Kosovë, nga mesi javës rritet ndikimi anticiklonik dhe zbehet masa paqëndrueshme ajrore. Në përgjithësi pritet ditë me diell, por nuk do të mungojnë disa vranësira dhe disa gjasa për ndonjë zhvillim të ndonjë rrebeshi të izoluar shiu me ndonjë vetëtim apo bubullim, ndërsa përfundjavën temperatura do të shënojë një rritje më të lartë.